Hallo, stimmt, absolut hätte ich noch geschaut, hier in Politik, selbst ohne. Co-Politikant mir, Polas Co-Politikant mir. Aber du da. Mua ma schon im Interesse an Justiz, an dem Psa um Interesse an Justiz, Psa Jans, dieser Fakte, ich hatte schmoin, Shikoni, që kanë kaluar do njerës në për politike si janë sot. Kjo mua nuk më intereson, atë një pëse së më intereson, pëse shikoni. Kështë, shdo kush që e rren, e rren vetë vetën, sepse është...